Sigurisht janë tashmë janë mësuar me Europianin, ata janë profesionistë që pas ndeshjes është punuar shumë në pjesën psikologjike, jeni të ndërgjeshëm për çka kemi vëmë, atë që nuk kemi marrë dhe atë që kërkojmë të marrim në këtë ndeshje. Të gjithë e dinë që edhe Rumania është një skuadër shumë e fortë, një skuadër që ka bërë një paraqitje të jashtëzakonisht të mirë, edhe ajo kërkon të fitojë sepse në anë të një fitore do të siguron të 4 pikë dhe me 4 pikë vendi i tretë në grup sigurisht që ka shumë mundësi, 90 e kusur mundësi për të qenë e tretë më e mirë, por ndërkohë ne do të shikojmë shanset tona, do të tregojmë atë që kemi treguar deri tani duke qenë më konkret. Ajo që na ka munguar ka qenë se nuk kemi qenë konkret dhe kemi gabuar në episode të cilat në Europian janë shumë të rëndësishëm. Në një ndeshje tjetër kualifikuese mund të kesh dhe mundësi të tjera. Mundësi vjen duke u ngushtuar, kështu që siç e kemi, siç e themi edhe ne, o sot o kur. Por jetës së vërtetës, tani të djazi do ta deklaroj vetëm në orën 19 formacionin dhe nuk është se kemi shumë gjëra për të thënë në këtë drejtim. Këto janë, si thua, punë të trajnerit, janë zgjedhje të tij. Ditë them që gjithë lojtarët janë dispozicion, dhe pati një moment u tremën sepse Ali pati një dhimbje në kofshë pas ekzaminimeve që bëri edhe në spital duke kryer rezonancën magnetike. Gjendja e tij është e mirë. Ditë them që gjithë lojtarët janë dispozicion, zgjidhjet janë trajnerit. Besoj deri tani i ka bërë shumë mirë zgjidhjet e tij. Shpresoj këtë ndeshje të kemi rrafat.